s'jam të përmend gjë. Pasulin Olba s'e bukur gjë? E dogjën 4 herë, 3 a 4 herë, 3 minimumi, ka marrë gjithmonë te kuzhina, ma kishin lënë fikme. Olba, unë edhe kur të veta as përgjigje qaq shumë e kyç nëpër debate, nuk e në gjendje as përgjigje më Kur vërtet ti sa kishin kalu 10 minuta që ikëm edhe unë e di shumë mirë sasinë e ujtit që e kam vendos aty. Qa sasinë e ujit? Unë e di sasinë e ujtit dhe e di gradacionin. Por ti që dy herë po prish pasol. Është gjuna prej Zotit. Është gjuna prej Zotit që dy herë nuk e kam fajin unë që vin këtu ma fikin sopën pa dashje dhe nuk ma ndezi. Edhe petlla qashtu, vi që nisi brumin edhe në fund u do me gjue. Po çat bëj unë që kisha lodhme? Po ben. Qëre, është një met i Zotit. O shkurta e ke seriozisht pa ta Zot, po mendon se unë dua ta bëj me qëllim këtë gjë ose në një gjë tjetër. Po kujdesu pa ma shumë, Olba. Po se ndodhi një herë, 2 herë u bë nami, ndërkohë që ka 2 javë mëngjes edhe dark non stop për 18 veta. A pi kritikon edhe të tjerë që shpe prej mishin? A pi komenton edhe të tjerë? Po 5 kg mishu hodhën kot, sepse ajo është. Pani ide, so kila pasole hullën kot. Edhe groshën, nuk është se unë i bëra diçka groshës. Groshën 3 herë ma ka fikë sobën. Dhe groshën kur e kam lënë të pesa, ma ka lënë të nënta pastaj. Unë po thëmë që ka shku mishi dhe ka komentu kjo mishin, edhe na pja komentojnë a pasurin edhe petmat. Po unë nuk e nxora mishin. Apo më kupton? Po unë nuk e nxora mishin nga këtu. Të tjerët e nxjerrin e lejnë edhe të kthejnë prapë. Të tjerët e kanë nxjerr mishin, po dhe ti ke nxjerr pasulin. Nuk e dogja unë, ma dogjën tjerët. E pse s'u kujdese ti? Unë ti marrova çdo gjysmëore kaloja këtu. Çfarë duket thënë? Unë shtu najta. Çdo gjysmëore kam kaluar. Kur i marrova. O, Olba, ti qatë shumë që je e kalt mas debateve. Po nuk ka lidhje me debate, po veni mu me faj si kur unë e qaj dëmë ushimin. Për pasull pritëm, nuk e në gjendje as t'i përgjigje me këtyje. Edhe na le 3-4 orë vjerë, po botë edhe një orë, po botë, po pra se e kam lënë me gradacion të ullët që të bëhet e mësa me mirë mundshëm. Olba, që 2 herë pasull jetu gjue në shport bërdogot. Petla jetu gjue në shport bërdogot. Petla unë jam duke gjujt. A dja, varove brumen. Gjashu, bëni hangrën. E tjera qa bune, dhe s'kan tjera. Ajo tjetra nuk lidheshte, jo tjerat. Brumi që kisha përgatit. Unë son rapidje. Po hangrën tjerët. Gjashi ishin bëj hangrën. Unë të prita kërkajq. Ti tash edhe fjala më mirë kuptut mbrëm, që isha shumë e lodhme dhe s'po mlidheshte gjëja se isha dje gjithë ditën e mërzitur, që më kishte ik mendja, tani po ma përmend një atë gjë. Olba, ajo që u hodë mbrëm, ishte 3 gishta, mjell, uj edhe gjallë. Olba, një pun që e nis mëso dhe me bitis. Po qatë bëj une që nuk lidheshte mbrëm? Po jo, po ti dush me që ndruk do. Edhe herën tjetër e ke nis pasulin, e lem pres zhydet dhe me gju pasulin. Po të grosha unë nuk mund 3-4 orë këshu. Po jo, bëj 4 orë, nuk kam përgjithsi unë që unë në gradacionin 5 ta ma qojnë 9. Si ma ndes gradacionin, të lutem fik ma gradacionin. Olba, unë nuk rito të grosha 4 orë këshu. Po ti qa që po kyshesh në për debate. 15 minuta. Jo, s'bo 15 minuta, gjysë orë qëtë nejta. Mirë, gjysë more. Të lutem shkurta. Jo, të lutem, mama. Jo, po tash. Përmeni mu groshën dhe ko që 5 herë që ka marë, e kam gjithë keq. Një meti Zotit. Jo, më shkurta, ma se jeni duke bë mua betët si ata kunatat e këshila të shpis. Betëm me gjithë. Unë po i laj i në gjitha. Edhe ushimin është gjëra me gjujt, ju lutem, Për Zotin nuk është normal që ata kunatat e shpis tani mua beti, me ka pa tjetër gabim dikë. Unë të po, qatu unë të po, regull është. Ta shien a lodhë gjithë, me mbajt unë faj pëse u doq grosha, si kur tjerët janë 10 vjeç, mbi 20 jemi gjithë tu. Gjithë e kuptojnë që kur diçka është lëshuar të pesa, mos ma fikë. Ose, mos ma qonë gradacion 9. Se unë e kam lëshu, unë e di gradacionin. Së është normal. Si kunatat e shpis. As të kuzhina nuk po vjen as njëri. As njëri nuk vjen me pastru ambientin e shpis, këtu të kuzhina. Ju lutem, a ka mundësi të vje dikush të kuzhina? Klod, të lutem, a mund t'ju thush 2 vetave të vinë të kuzhina?
A ishit të tonë në kuzhinë Sa tash? as nuk e ngrin tavolinën, as nuk pastroj, unë jam thjesht po lajenët, po nuk mundem tani edhe ngrej dhe pastroj. Kush ka hangër du të me qu? Dikush të angazhohet edhe të kuzhina, se s'mundem unë një vetin bys gjitha. Nështë po shka... Ha? Ama shi me pije, me facoleta, me gota, me gjëra. Edhe kjo këtu, edhe këta këtu, edhe këta dollapet duhet një lecë këtë lehtë me ju rënë. Alba, të shtë cili ban punën e vetë? Pas njëri nuk ka ardhë këtu të unë. 4 veta jemi në kuzhinë. Asnjë nuk ka ardhë. Ka drejt, du të me këndi kushtit në kuzhinë. 4 veta jemi për kuzhinë. Alba, vetëm i pytja, vanë me ta bo? Urdhra. Me qalos kemi hunger book. A ti mbarojmë make-upin, banjot e këto, masanej kuzhinën bëhet në fund 4 veta? Po ata që shembull e kanë kuzhinën, a kanë ngrënë buk me i pyet ata njërë? Për momentin... Që të paktën këtë zonën këtu të nisim të merremi. Po, nëse ta thom ashtë një arsye, do të me bëjë gjona tjera kuzhinën e bëjmë të funit. Okej. Besom. Ja, unë po i lajenët. O, pëse s'pashtë nuk kjo mëre? Ua, më bëjmë faktore mu për groshën, ndërkohë që këtu jena gjithë me sy mballë. Që e dim, kur lete gradacioni 5, lete 5, mos ma ndryshot e 9. Kur e kam të ndezë me sobën, mos ma fik 3-4 herë sobën. O, zoti ma, si kun atët e shpisë se ata, që zijen. Si kur du unë me prish ushimin. Që ti bëj unë? As nuk du me prish ushimin, as asnjë gjë. Kur të vinë tjerët? Shumë i dukur. Na? Shumë i dukur, bukur. Hajde lyqyqek, bëri shyret, e kalle, kretë sa pas kalles.